Emri i fshatit Zhur për herë të parë përmendet në pjesën e parë të shekullit të 14, saktësisht në vitin 1331. Në mileniumin e ri, Zhuri është një lokalitet i madh dhe mjaft i zhvilluar, fal njerëzve të zellshëm. Zhuri sot ka mbi 1000 shtëpi dhe mbi 8000 banor. Ky lokalitet, sot në nënvjetorin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës, është plotësisht i gatshëm që të bëhet komun, pasi ka të rregulluar në mas të madhe infrastrukturën e nevojshme, ndërsa jeta në një nga fshatrat më të mëdha në vendin tonë përshkruhet me një harmoni të plotë nga banorët e saj, thot kryetari i bashkësisë lokale të Zhurit, Behar Begaj, i cili shton se në bashkëpunim dhe mbështetje më të madhe nga komuna e Prizrenit, kushtet për jetë në këtë vendbanim do të ishin në nivel edhe më të kënaqshëm. Fshati Zhur, si çdo fshat, kanë shqetësimet, diku më të vogla, diku janë më të mëdha, por sidoqoftë shpresojmë që në të ardhmen edhe këta të kalojnë. Nëse vetëm është një vullnet, vetëm një vullnet i vogël i vynë, kuvendit komunal, që ta kemi një bashkëpunim sa më të mirë, sa më të sinqertë, ti të kalojmë edhe këto farë pengesa të vogla që janë në këtë fshat, dhe shpresoj që edhe fshati Zhur, prioriteti i tij është edhe synimi për një komunë, si qenë edhe komunat e tjera, të cilat ndoshta janë shumë më të vogla se fshati jonë, por që kanë marrë epitetin e një komune. Po sa është zhvilluar dhe në çfarë aspekti është zhvilluar ju kjo që po pretendoni? Unë mund të them mirë se edhe Zhuri ka mbi 10000 banorë, gjë e cila është plotëson kriterin e parë si numër të banorëve për komunë. Infrastruktura nuk është edhe aq e dop, nuk është edhe aq e keqe, është punuar në drejtim, është të punuar vazhdimisht. Po shpresojmë që edhe në të ardhmen të bëhen edhe disa punimet që kanë vetë, përfundohen disa punimet cilat kanë fillu, kështu që shpresoj që e meritojmë ta kemi në statusin e komunës si që kanë edhe fshatat të tjerë. Gjendja arsimit dhe edukimit të lë shumë për të dëshiruar në përgjithësi në vendin tonë aktualisht, thot i shqetësuar veterani i respektuar i arsimit Qërim Kurtaj. Por ai thot se nga shkolla e këtij fshati kanë dalur kuadro të larta akademike e shkencore, dhe një gjë e tillë është arritur fal punës së palodhshme të shumë mësimdhënësve me gjenerata të tëra, dhe ai beson se një gjë e tillë do të vijojë edhe në të ardhmen. Tri shkolla po 4 godina i kom ndërruar unë. Në fillim kur kam qenë si nxënës në qendër atje, do shtëpi të vogla kanë qenë, në të cilat më vonë ishte si banesë e ishte milicisë përpashme. Pastaj me një shkollë tjetër të vjetër, në klasën e dytë. Në klasën e tretë këmi dalë qëtu në qëtë, edhe kjo u prish. Tash fillon shkolla tjera. Do me thonë, kushtet kanë qenë si mos më keqë, po vullneti ka qenë shumë i hatashëm. Nuk kemi menduar shumë në kushte, sa që kemi menduar në dije. Të mësojmë shkrim, lexim, të punojmë, të punësojmë, sepse dikur ka qenë një regull, me pa klasën e 8, nuk hyshin punë. Bile, tash mas i dole unë në punë, i kemi organizuar edhe kukurse, projime private, cilët nga profesionet nga më të ndryshmet, vinshin njerëzit të rritur, të moshuar, edhe mjeshin klasën e 8 edhe vazhdojshin më ndryshme, ose shkollimin, ose zanatin, shka kanë pasë dhe shka. Sam për këtë mu personalisht, po edhe kolegëve të mi, të gjithve meren atyre, sidomos atyre që e kanë kryen normalen, kanë qenë të përkushtuar për gjithë shka. Zhurianët kur nuk u pajtuan me okupimin e egër slavo-komunist, ndërsa demonstrata e 28 marsit vitit 1989 ishte nga demonstratat më të mëdha dhe më të fuqishme, e cila u organizua jo vetëm në Zhur, por edhe më gjërë kundër pushtuesit sërboslav në mbrojtje të drejtave të shqiptarve dhe të shkollës shqipe. Në këtë demonstrat masive, morën pjesë me mira banor të Zhurit dhe të lokalitetit. Forcat kriminale e policore sërbe shtin me armëzjarri në masën e demonstruesve, me qras të vritën 3 prej tyre.
Gjimshit, Gjulbehar dhe Hajrim Badalaj, nxënës i klasës së 6, si veplagoson me 10 të tjerë. Gjithashtu barbarisë sërboslave nuk i shpëtuan edhe Alusha Demaj dhe Tasim Badalaj, të cilët nga persekutimi dhe keqtrajtimi mizor që ish bërë gjatë kohës së shërbimit ushtarak në ish APJ-s, ende i vuajnë pasojat të rënda të torturave njerëzore të ushtruar ambi ta. Kushtrimit të pushkëve të jasharve në prekaz për shkjerimin Andreut ju bashkuan edhe djemt më të mirë të zhurit. Në mesin atyre që u flijuan për lirinë e Kosovës nga zhuri, ishin Beamir Memaj, Feris Susuri, Mevlan Hoxhaj dhe patrioti i madh, komandanti UQK-s Remzia Demaj, tani heroi i Kosovës. Vëllau i komandant Petritit, Hamiti, thotë se familja është krenare për veprën e birit të saj të shtretë dhe shtoi se institucionet duhet të angazhohen për më shumë për kujdesje ndaj familjeve të dëshmorëve. Ky popull i Kosovës dhe më gjërë, në format e veta, njërat e tyre, të gjithë kanë kontribue në për këtë ditën sot që egzaj. Prandaj, dikush në luftë, dikush në me armë, dikush me financimet të ndryshme, me kontributet të ndryshme, jemi sot ku jemi. Prandaj, në dëshiroj që të gjithë të bashkuar me kontributet e veta të jenë të barabartë në atë formë, në atë mënyrë sa që ata mendojnë që kanë kontribuar. Dhe normal, jeta është shumë, do me thonë se për individin. Askush s'ka qef të sakrifikoj jetën, të punoj, të angazhohet dhe të realizoj diçka, por dëshmorët fati i tyre deshti që ata të binë për temelet e Kosovës. Ferhat Ademaj, një i ri zhurian në kohën e luftës, nuk mund të rinte i qetë në mërgim, kur Kosova ishte në flak. Braktisit të mirat e botës së bardh, duke ju bashkuar UQK-s në luftën e saj të lavdishme, duke mos kursyer asgjë nga vetja. Ai është plagosur rënd, por prapë qëndron në këmbë, krenar që u dha mundësia për t'i shërbyer Andreut, sikurse dhjetra bashkëvendas të tij zhurian. Si invalid i luftës, shlimtarët Kosovës, e kam dhonë atë kontributin tim sa kam posmësia, jam dër invalidët më tronë në këtë rrëthin, më marrë mene që edhe këtë bashkë fshatartë dhe ata që ju kanë përgjithë në atë mënyrat e veta, kanë kontribu mjaftushëm. Qëfa më nda përshkruani, cila ka qenë ndjenja për të marrë pjesë në luftën për shërimin? Si çdo shqiptar, si çdo njeri i këtij atdhet, e kemi pasur si të obligun dhe detyruar për mjë përgjigje atdhetut, tokës Kosovës. Ne që nat luftë që u desh për mi kontribuë Kosovës, e kam një obligim detyrueshëm për me në luftë. Sot që jam invalid, tash me masmenimit tem është edhe pavarësia e Kosovës, që shfryzoj rasin të jauroj këtë shqiptarëve Kosovës urime pavarësine 7 shkurtit, dhe të bëhet ma mirë qenje për qytetarë e Kosovës. Si në shumë vendet e Kosovës, të detyruar nga kushtet e rëndat e jetës, qysh prej kohësh, shumë zhurian kishin emigruar në shtetet e jashtme për të siguruar një mirëqenje më të mirë për ata dhe familjet e tyre. Njëri ndër ata ishte edhe Fejzulla Sope, i cili tash po bën jetë të qetë të rahatshme me familjen e tij në zhur. Do më do me shku se kushtet e liga, atëherë fëmijët e bal, po duke me shku do më do. A mendon se gurbeti e ka mbajtur gjallë jetën këtu? Po pa gurbet ne këtu s'u mbajmë kurrë. Po duke me shku do më do.
çfarë probleme? Keni pas probleme atje ku keni punuar? Jo, jo, kum punu, mirë, mirë kum kalu. Sa keni mundur që ta mbani gjallë familje? Po atër ndryshë o konë fitimi, që dhash, atër më ndryshë se pa familje, grunë, jo, fëmijët, jo. Punoshtë, mirë kemi punu, mirë kemi mërujt familje, mirë. Dhe çfarë keni investuar këtu në fshatë? Në fshatë për punë të meja, beqë, së në komunë, të rokë të balë, mi të balë janë punë. Pleshtë i këmë pasë, duke mërujt. Dhe si është gjendja familjare? Tash mirë, mirë. Djenë për punën ka pak. Ndërsa gurbeqari tjetër, Nazmi Kryeziu, thot se të shtrënguar nga gjendja rëndë ekonomike dhe shtypja e sistemit, shumë zhurjani janë detyruar që të largohen nga Kosova, por ai thot se gjithmonë mendjen dhe punën e kishim në vendlindje, duke mos kursyer as pfeningun e fundit për zhvillimin dhe mirëqenjen e familjes dhe Kosovës. Në të ku jeta u zhvilluve, për mos mazi. Derisa një plejat e fort u shtynën për në diaspor. Pa dasht. Për qëllimet, këtë normale, që shidim sot na, ishte që s'kishin këtu shka me ngrun, ja u mushën me në që atje ma miro, por në dul njëve thumë i madhë. Prej shtetit Jugoslav atëherë. Për hirë të shpirtit, që e nishin vitin ma shumë se që ta këtu që e në konë, na kime dhënë kontribut aqë sa kime mujtë, por dhe sa s'kime mujtë, për me rujtë qëtë identitetin të. Kontributi i ju, o kun ajë që, deri në, mos thëm dinarën, po fëningën e fundit e kemi arxhuar qëtu, në qëtë vend. Edhe jemi munuar, po edhe rrethin. Me ngrit sa do pak. Zhvillimin e vet ekonomik, zhuri po e përjeton në vitet e pas luftës së vitit 1998-1999, kur filluan të hapën shumë ndërmarje të mëdhaje të vogla në sektorin privat, të cilat merren me veprimtari të ndryshme prodhuese, shërbyese, tregtare e të tjerë. Gjithsesi, duhet veçuar ndërmarjet Vëllëzërit e Bashkuar, Renelual Tahiri e Temtrejt, të cilat ushtrojnë veprimtari të ndryshme prodhuese me kapacitete shumë të mëdha dhe me një teknologji bashkohore. Ja që ka fot njëri nga themeluesit e partë të kompanisë Vëllëzërit e Bashkuar, Haxhi Shaib Susuri, kur kjo ndërmarje me prodhimet e blokave mundësoi në fillim të viteve të 70-ta të shekullit të kaluar që shtëpit të mos ndërtohen më nga gurët dhe të mbulohen nga rasat. Unë me gjithë një vlojë mi konjë Francia 4-jetë. Një vlojë qëjtër edhe një djali vlojë të jenë konjë Gjermënia dhe të jetë 3 vjetë, edhe bom do që të shkafitu, hajde të fillem një biznes të të shpija, fillu më qërtu me bloka, edhe qërtu. Qëfar kushtë është keni filluar? Qëfar jetë ka qenë zhurat? U konë 71, se më këmë shkuve në Francë, si turist këmë shkuve 67-ën, e më apë një qështu të 71-shin, kemi pënjuar të edhe, ja fillu qështu punën të shvija. Sa që mi mbajtë majshet të tonë të shvija, po mirë në ka shku punë atërin, në të ku, edhe qështu. A ka pas ndo një problem atë botë kërë keni filluar? Jo, s'kemi pas, kur shfar problemi, jo, s'kemi pas problemisht. A ka pas shpija me blok atër? Apo pja atër kam filluar? Atër janë konë shpijat me gurë. Tërë atër me gurë, me lëqë, nuk ka pasë bloka, që atër kanë fillu e shpijat më apëni. Kemi pasë shumë punë, kemi pasë kërkesa shumë të mdhaja. Bili paguqin 20 parat, 2 muaj për para për me orë në randë, që ashtu ka pasë. E më apëni, kada kada lubonë, më apëni zunë më zhvillu edhe qërë, sanë.
Sa jeni të knaqur tash me kompaninë që keni, apo e vazhdojnë traditën sukseshme bituaj? Jo, mirë, mirë përshkojnë që ta. Shti, në plesht kemi dollë në penzija, ta tritë ashti, kanë vazhdojnë. Ata tritë që e kanë rritë dhe koha dhe e ka rritë. Teknika rritë, që ashtë. Themeluesi i kompanisë Renelual Tahiri, Refki Hoxha, fletë për kushtet se si punoi në fillim kjo kompani, sfidat por edhe sukseset arritura ndër vite, duke përfshirë edhe krijimin e vendeve të reja të punës në radhë të parë të zhurianëve. Ideja për themelimin e kompanisë Renelual Tahiri lindi pikërisht nga unë, që në vitin 1979, duke shiquar se papunësia ishte në maksimum, andaj vendosa që të hapim një firmë, përpara ka qenë dyqan zejtar. Gjesa në vitin 1979, ja vëmë edhe emrin Renelual Tahiri. Renelual, do më thonë, i përbërë për 4 vlezëve nga 2 shkrujnë, edhe Tahiri, do më thonë, emri i babës, sepse a i ishte sponsor, na financoj për blerën e makinerisë. Në vitin 1979 ishte pikrisht kja, sepse është regjistrue. Gjersa në vitin 1977 dhe 78 kanë qenë hapat e parë kur kemi filluar të merremi me biznes. Po këtë vit, ne kemi filluar aktivitetin në Prizren, në lagjën Ortakoll. Kemi hapë një punëtori të vogël, prodhimin e bloqeve të betonit. Pastaj, pas 3 viteve, në vitin 1982 kemi kalu në Zhur, në pikrish në fshatin Shkoz, e kemi hapë një repart në vendin tonë ku e kemi aty, edhe me bluarjen e gurit, kemi përpunimin e bloqeve. Kështu që kjo aktivitet edhe sot e kësaj dite vazhdon, por nga vitin e vit ne kemi shkuar duke e zgjeruar kapacitetet tona, duke rritë numrin të punësuarve, dhe sot kemi 4 reparte prodhimi, është zgjeruar, kompania jonë është edhe bashkë aksionar në fabrikën e tullave në Landovic, 1/3 e aksioneve. Çdo ditë mendojmë për rritje, zgjerim, normalisht edhe duke i shiquar dhe hapat, sepse edhe kriza ekonomi e për cilim edhe lëvizjen e krizës ekonomike në vendin tonë. Zhuri dalloteve në kultivimin e traditës së vlerave të trashëgimisë kulturore, përmes shoqërisë kulturo-artistike e Minduraku, e themeluar qysh në vitet e para të pas luftës së dytë botërore nga një grup entuziastësh të kohës nga Zhuri. Njeriu që po bartë mbi supe funksionimin aktual të kësaj trupe artistike, Hajdar Eles Kurtaj, flet për gjendjen rëndë në të cilën ndodhet kjo shoqëri e respektuar, jo vetëm në hapësirat të mbar shqiptare. Zotri Eles Kurtaj thotë se vënja në funksion e shtëpisë të kulturës në Zhur, deri diku, do të mundësonte një funksionim më të suksesshëm dhe në dobi eve të rinjeve zhurian, theksoi ai. Ansambli artistik i këngëve dhe valëve Minduraku nga Zhuri është në prag të 70 vjetorit të themelimit, për ndryshe është themelu në vjeshtën e viteve 48-49. Fillimisht ka pas 11 antarë që kryesisht është kultivu folklori burimor, dasma e Zhurit, me një numër shumë të pak të antarëve, me 11 antarë, kryesisht burra, në kuadrimi femrës ka qenë i dobët, qashtu ka qenë koha, si inicius i asaj kohë për themelimin e këti ansambli ka qenë baba em Hamdesha Bërne Leskurta me një grup të entuziast dhe tjerë si Mehmet e Leskurta, e Rasim Rizana, e shumë e shumë tjerë. Kështu që aktivitetin e kanë vazhdu një kohë gjatë me problemet shumëta, me mos inkuadrimin e gjinjës femnore, kështu që me paraqitjen e tyre në për manifestimet ndryshme që ka pas në atë kohë, festivalet karakterit ndërkombëtar, botëror, federativ, komunal, gjithkun kanë korë suksese, sidomos me dasmën e Zhurit, që ka qenë
aktuale në atë kohë dhe sot është kjo pikë aktuale në programin tonë. Përndryshe, ansambli Zhujt me këto fitore ka arritë që të krijoj një emën të lartë të mburët edhe zhuri me këtë ansambër, kështu që viteve të 50-a, 60-a, fillon të rritët numri antarve, fillon të rritët numri seksioneve, fillon të inkuadrohet edhe muzika popullore, muzika orkestrina folklorike, grupi dramatik, koreografia e kështu me radhë. Ansambli në fjalë, si që thash në fillim, është në prak 7 vjetohet, kur nuk ka pas një zyret vetën, mui me thonë lirisht, një ansambl që kemi bredhë, kemi ushtru, imi përgatit rrugve, edhe rrugve kemi metë. Kështu që po shpresoj që këtë vit do të shohët Pallati i Kulturës, kështu që do të zgjidhet një problem i madh për ansamblin edhe për rinin tonë që të inkuadrohet edhe në programet e të ndryshme të teatrit e të kulturës në përgjithësi. Ky është zhuri sot, me besim se në jubileun e 10 vjetorit të pavarësisë së Kosovës do të flitet edhe më mirë për atë dhe banorët e tij.